Dikur e tallnin, pas operacioneve plastike, 24 vjeçarja i bën meshkuj të flasin me veten. Dikur në shkollë e tallnin dhe e bullizonin për shkak të pamjes së saj, saqë 24 vjeçarja Celia Sentino nga Zvicra justifikoi asaj kohe sikur ishte e sëmurë të mos shkonte në mësim. Ajo i kurseu të gjitha shpenzimet e saj duke punuar si stiliste flokësh dhe kreu operacione të shumta plastike, pas të cilës e ka shndruar në një femër super seksi dhe meshkujt tashmë lën kokën për të. Selin shpenzoi plot 42.000 euro për operacionet e saj, zmadhim gjoksi 3 herë, ndërhyrje në hund, mbushje në fytyrë, buzë dhe mjekër. Kam kursyer shumë para që kur isha adoleshente. Nuk dola kur në piknik apo në klube nate, derisa mbusha 18 vjeç. Kam punuar shumë duke shpenzuar të gjitha parat për operacionet e mia. Tani ndihem mirë me veten dhe më në fund jam e lumtur që mund të jetoj jetën që kam dashur gjithmonë. Nëse dikush sot do një gjë të keqe për mua, nuk më intereson. Askush nuk mund të më lëndoj më. Marrë reagime të ndryshme, disa njerëz thonë se dukem shumë mirë dhe pjesa tjetër thotë që jam plastike, por reagimet janë më pozitive se negative dhe meshkujt shmenden pas meje, ka rrëfyer për Daily Mail ajo.